Ne ku isha beqar, dil qa ka pak shtë në disko natën, mas dhe mejtë mas i flenshin krejtë dhe... e qita një story prej diskos, kolege, edhe shoqe shumë të mire kam Ryva Kajtazin, është kongtare dhe aktore, edhe ajo e ka po storyn, edhe po ma vënë replaye, e Vlado Knoqe, e pëtin, ka qëllu kjo të Ryva Kajtazin, edhe në mas 2-3 minuta po më vetë Ryva, e Vlada je single të hasht gjithë, i dhëm ty si në disko, bam, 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 kam po në laf me këtë qikën e huj, edhe kjo single, unë single, ma shoj linku në Instagramit saj. Pam, thash okej, okay, ta po të pelqen, thash po, po qash atë atmosfera mirë s'po isha më morë, dhe nuk bëjke interneti, aq mirë, se, vënej kemi qilë pëtët. Thash a vazhdojmë njesër flasim, thash për mu është okej, okay, thash po do të me folë dhe live, tha u kry, ishe dile, tha shijem të martën edhe pim kafe. One, Ryva, edhe kjo vajzan e fjallë. Une, nisna përbarë për Prishtin. Se në klinë gjatë verës Risha, mas i poshim nuk ishë aktivitete, më prishe telefoni. Aty shkoj në mobile shop, tha do të me malonë sa të nditën me ndrejq, edhe thash a munësh me më pozgjivje, bësh një telefon qka do me madhonë për me shti numrin, quhet ma jep një iPhone 5 Pink. Oh, oh, mirë shumë, e shti kartelen, ketë numrat e mbit në telefon, nuk e, asë nuk më bikin me numri Ryves, Facebooku, Instagrami, Snapi, kejtë qilë në telefon. Tu jartë në Prishtin, thash qa me ba, burri Ryves e ka një lokal të në Prishtin, thash po shkajtë burri Ryves e të thamë, therma Ryven. Ajo Ryva më ka shkru ku i e, pse spojla i mru është të nësë se ka ti që po ka prish telefoni, kur shkoj e shë Ryven aty. Ryva, pa e di që vion, e? Tu e prit këto me pikave për qëtë. A ty thash, jo, në që shto puna, dhe mërë edhe paria, dhe vjen, dhe nuk e din që vjen. Kër orë kjellë ishtë në haqet dhe me mu ma ke bo ma shpine pa pregadit. Po, ollën telefonin të në gjepë, kur dhe me. E u ka një njëftim që shto pa plan. Dhe mon qatë dit në këna fasë njëre me rydhen, me dalë, me full, po fati e deshit që ashtu, aty u ka në takimi fare. Takimi dyt me një herë mas dy dite, dhe që më shku këm përnu i këm bërë 10 euro, edhe jo marrë. Mirë tani kena ndru numrat e telefonit, si të kalën në WhatsApp, dhije që është lidhja serios. Unë e kaluha në WhatsApp edhe. Ja, këm pyt një 3-4 dit që desa ka ndrysh telefonin. Asë më ka këthi follow-me, së një bona follow aty, bona pa. Tani mas e 3-4 dit e që shtë, tani fillun që shtë me full, me dal, edhe në lidhë shumë shpejt për një 2 avë, 3. Edhe mas një vjetë e krejt e këna dhe fëmijë. Mas një vjetë i lidhje. Mas një vjetë i lidhje e këna dëmëtojnë edhe me fëmijë.